që Ledjo, se nuk ka shumë nga tresa, paf e ndronë me njerë, është i papar, kjo Ledjo është gjigant. E dua shumë, kur me ndonë që kam 23 vjetë që punoj me këti njeri. është bërë si robi shpis. Ledjo, unë jam me grips, më the faja që a i lachet marë. Plani Trump, kulla. Plani Trump për paqen në Ukrainë. Kur të divorcosh me Ledjo, mos më thirë dëshmitarë në gjyqla. Jo, nuk të vëras, jo, pa merak. O kulla, plani Trump për paqen në Ukrainë, ja të rejat e fundit si pas kullës gjithmonë. Qatë po ndodhë më kulla, sepse pas paqes në Izrael, në Gaza, Trumpi tani po mundohet të bëj këtë, Ledjo kanë zjerë, ja të shohim tani, nuk e sa pika, janë bi 20 pika, 23 pika, është paka shumë, gjanë pak me atë të Gazës, me planeve? Si format. 28 janë. Po në qofse në Gaza, në qofse në planin e Gazës, kulla, planin e paqes për Gaza, nuk ishte i përfshirë as Izraeli dhe as Gaza, vetë, ishin të gjithë, po vetëm ata dy protagonistët nuk ishin, këtu nuk e dim tani, është përfshirë Ukraina me Rusin? Rusia është përfshirë Ukraina, jo. Po pse së përfshirë Ukraina? Sepse rusët nuk flasin me ukrainasit dhe Ukraina është përfshirë për shkak sepse Ukraina kanë përfaqësuar amerikanët. Tu s'është përfshirë as Ukraina drejt për drejt dhe europianët jo, janë komplet jashtë. Le të ikim te zemra e kësaj fabule, kulla, unë po të bëj një pyetje direkt, më shif në sy. Në thelb, pa unë mbaroj pyetjen. Në thelb, pra unë gataruar të futim në për kallamishte, se këto janë kallamishte të gjitha, vëlla. Shumë të rëndësishme. Mirë, jam, po pas atyre fshije diçka tjetër, do ma thuash ti. Trumpi, qëllimi Trumpit i vërtet cili është? Ta detyrojë Zelenskin të kapitullojë, apo jo, është kjo? Jo, qëllimi Trumpit... Nuk është kjo? Jo, qëllimi definitivi Trumpit është të divorcoj dyshen me që ishe të divorcijot me Ledjon. Jo, ishe ti se unë me Ledjon së divorcojmë kur? Dyshen kinë Rusi. Pra të japi Rusis diçka në këmbim që ata të bëjnë një marrëveshje më të madhe me Amerikën, atë për cilën folën në Alaska, ku pjesa Ukrajinës është vetëm 5% e marrëveshjes për cilën është marrëvesh Trumpi me Putinin në... Pa te ç'është marrëveshje paqe pra kur nuk është... Pa them pra kjo është ajo 5% për ta kënaqur Rusin dhe për ta detyruar Rusin që të bëjë marrëveshje me amerikanët dhe të ndahet prishet BRICS-i përfundimisht. Pra ky është qëllimi strategjik i Trumpit. Çfarë ka ndodhur? Ndërkohë që nga përpjekja e parë për të pasur një marrëveshje me Ukrainën, ukrainasit patën mbështetjen e evropianëve dhe u tërhoqën nga ideja për të bërë një marrëveshje me rusët, ka ndodhur 3 gjëra shumë të rëndësishme. 1. Rënja e frontit nga ana ushtrisë ukrainase dhe përparimi i dukshëm i ushtrisë ruse në gjithë frontin. Në atë Pokrovsk. Jo vetëm Pokrovsk, janë disa rajone, Pokrovski raj i tëri bashkë me atë qytetin që është ngjitur. Është dhe një Podnjask, është një qytet tjetër. Jo, është rajoni ai. Pokrovski është qyteti, Donjecku është rajoni. Jo Donjecku, një qytet tjetër me Njensk në fund. Dhe çështja është në këto kushte kur ushtria ukrainase po vuan në front, ka ndodhur dhe një skandal i madh në Ukrainë, skandal korrupsioni, në cilët disa bashkëpunëtorë shumë të afërt të presidentit Zelenski janë arrestuar për korrupsion dhe janë gjetur rreth 100 milionë euro të vjedhura pikërisht me atë që është më e rëndësishme në këtë moment në Ukrainë, që është energjia elektrike, dhe ka ndodhur një goditje jo pak e vogël imazhi dhe brenda llojit në Ukrainë nëpërmjet spakut të Ukrainës. Dhe e treta që ka ndodhur është që gjatë gjithë kësaj kohe ka patur bisedime të fshehta Rusi-Amerikë. Deri dje rusët e mohonin që kishte një plan paqe. Dje për herë të parë zëdhënësi i Kremlinit, i cili është edhe një nga oligarkët e Rusisë, Dmitri Peskov, ka dhënë një intervistë në një gazetë lokale, duke thënë që po ka një plan paqe, për cilën Ukraina nuk dakordohet, ndërkohë që dje presidenti i Rusisë ka dalë edhe një herë tjetër me uniformë ushtarake, ka shkuar duke vizituar trupat ushtarake. Po, e pamit, po. Dhe duke treguar që ne jemi duke përparuar në front, pra duke arritur presionin Zelenskit, i cili është dobësuar në planin e brendshëm dhe... Stop tu. Ti e pa parë, duke dobësuar në planin e brendshëm. Tani më lejo jo për ty se ti e di, po për publikun që na ndjek dhe që i do shumë këto fabula. Sepse në fakt këto janë thelbi gjithçkaje, e kupton. Çudia e madhe është kulla që ky plan paqe e Trumpit vjen fiks në momentin kur Zelenski është më i dobët se kur. Pse? Sepse spaku
homologët e SPAK-ut në Ukrainë, SPAK-u i Ukrainës. Dhe emrin e ka të ngjashëm. po, SPAK-u i Ukrainës është duke ja fut Zelenskit sa krau, kulla. Po të flasim thjesht. Që në një farë mënyrë Zelenski është shoku i Ramsit Katët, shoku i gjithë këtyre liderëve europian. Dhe me qëra fjara, për njerëzit që nuk e din, pse vjen ky plan paqe tani? Në Ukrainë ka shpërthyer një skandal i madh korrupsioni, zonja Zotrinj, rreth kompanisë shtetërore të energjisë Energoatom. Ku hetimet e Nabus dhe Sapos, që do të jenë SPAK-u dhe BKH-ja. Dhe GKK-ja. Është Pra mund të jetë hetimet e BKH-s edhe të SPAK-ut, po vendimet Nabu dhe Sapo, Sapo është SPAK-u. Nabu i bie të jetë BKH-ja. Zbuluan një skem rreth 100 milion euro me rishfete per. Po të ta vësh shifrat nuk janë aq larg nga këtu, ë. 100 milion euro me rishfete, 10 dhe në 15% për kontrata energjie gjatë kohës luftës, kulla. Skandali lidhet me një biznesmen të afërt në rrethin e Zelenskit, ndërsa personi publik dhe ndërkombëtar çojnë në dorëheqjen e ministrit drejtësisë Herman Halushenko. Ish ministri i energjisë dhe ministrat gjithashtu, pra dorëheqje të këtij njëjtë ministres së energjisë Zvitlana Hançuk. Duke se në Shqipëri e vetëm dyshimër që ati japin dorëheqjen këtu si njeri. Ngjarja godet rënd imazhin e qeverisë ukrainase në një moment kritik dhe ka ngritur shqetësime për integritetin institucional të Ukrainës dhe procesin e afrimit me Bashkimin Evropian, i cili vazhdon të deklaroj, Komisioni sidomos, që deri në 2030 të futet dhe Ukraina në BE. Tani kulla, a është duke përdorur Trumpi dobësinë e Zelenskit në këto momente për ta ulur dhe për të detyruar, pra unë rikthehem pyetjes. Kur unë të them që dobësia më e madhe e Zelenskit nuk është dobësia me korrupsionin, ajo i ka shkatëruar imazhin. Është tërheqja e ushtrisë. Është humbja në front. Qartë. Dhe sasia e territorit që ata kanë humbur nga 2014 deri sot është më e madhe se Italia çan. E di. Kështu që problemi është që ka një problem konkret në front. Zelenski do pranoj Zelenski të shkëtojë? Një dhe e dyta, Zelenski bëri një gabim katastrofik vjet. Hoqi shefin e shtabit të ushtrisë, që ishte njëri shumë i dashur për forcat ushtarake, general Zaluzhnin, që shkoi ambasador në Londër, për t'i hapur krah paramilitarëve të Azovit dhe për të marrë ata kontrollin ushtar. A riktheu prapë Azovin? Dhe u krijua një përplasje e fortë, jo vu një shef shtabi tjetër për të kënaqur këta të Azovit, hoqi Zaluzhnin, dhe u krijua një pakënaqësi e madhe dhe një luftë e brendshme mes paramilitarëve të Azovit. Le të kujtojmë që Azovi konsiderohet nga rusët, por jo vetëm si post-nazist. Si post-nazist. Ata thonë nazist, po le ta themi si post-nazist. Dhe duke qenë që... Po s'ma the thelbi, nuk po pres ma thuash. Duke thënë, pra tash pra ka një problem brenda ushtrisë. Por e kuptova unë, qëllimi Trumpit cili është vëlla? Qëllimi Trumpit ta thash. Më the që do të largoj Rusinë nga Kina. Ky është qëllimi strategjik. Ky është strategjik. Midis Ukrainës, pra Moskës dhe Kievit, çfarë paqe pret të bëhet? Pra, ai ka një skem shumë thjesht. Pra, rusët marrin atë pjesë cilët e kanë në kontroll dhe nuk kanë ndërmend ta kthejnë. Kjo u diskutua dhe nuk funksionoi, pra Putini nuk pranoi. Rregull, atëherë ai po i thot edhe një herë. Zelenski, ndërkohë që po të ham të tut nga brenda dhe po vazhdove kështu do shkosh dhe Timburg ose do... Bravo. Pra unë po t'jap një rrugdalje që të bësh paqen. Duke garantuar që Rusia do impenjohet që nuk do sulmoj më, ti ama do shkurtosh forcat armatosura deri në 500.000 trupa, nuk do hysh në NATO, me fondet ruse të bllokuara në perëndim, por edhe me fondet tona do të bëjmë në rindërtimin e Ukrainës, dhe deri në 2030 do të hapet rruga për të shkuar në BE. Alternativa jote, pra kjo është alternativa më e mirë, alternativa jote tjetër është gjitha më e keqe. Pra zoti Trumpi po më thoni që unë të kapitulloj, pra të dorëzohem. Jo, mos u dorëzoh. Çfarë po marr në këmbimun? Po mos merr asgjë në këmbim, ke humb luftën dhe në luftë ka humbës dhe fitues. Të tut nuk të duan më. Sistemi yti politik po bie nga brenda për shkak korrupsionit dhe për shkak të problemeve të brendshme që ka. Dhe ndërkohë ti more një vendim politik të jashtëzakonshëm vjet, duke hequr komandantin e ushtrisë dhe duke vendosur një tjetër për të kënaqur Azovin dhe forcat e tua ushtarake u motivuan. Disfata vazhdoi nga vitin vit, në fakt ka 2 vjet që hoqi Zaluzhnin, dhe tani e përballë një gjendje të jashtëzakonshme që dimri përballë. Ndërkohë që ti pikat e marrëveshjes i kanë celular, më duket. I kam celular, kam 28 pika janë. Pa i ke këtu? A mund t'i lexosh pak?
Jo? Do t'i lexoj. Apo nuk e dëshirë? Po ke, t'i lexoj, ja këtu i ka. Para se t'i lexosh ti, sa t'i gjesh, unë dua t'i jap një lajm të fundit. Zonja Zotrinj, me siguri Kulla e di. E para një pika 25 do lexoj Kulla tani është Ukraina do të shkojë në zgjedhje brenda 100 ditësh. Po. Një. Sepse ka 3 vjet që ka kaluar afat. Po, patjetër. Sot Zelenski, prandaj ky është lajmi i fundit, hodhi një video ku tha, janë fjalët e Zelenskit, që ne duhet të kishim fatikisht me video, po mbase nuk i kemi. Jemi në momentin më të vështirë tani, ka deklaruar Zelenski sot publikisht. Rrezikojmë ose të humbim dinjitetin, ose aleatin ton më të rëndësishëm. Sigurisht. Kjo është vërtetë. Tani, kjo humbje e dinjitetit, kjo është bullshit se nuk pjerë njëri fare për dinjitetin në këto... Po në luftë ka humbës dhe fitus. Bravo. Kur thot aleatin ton më të rëndësishëm, për kë ka fjalë? Për Amerikën, për kë ka fjalë. Tani, pika parë çanë është sovraniteti i Ukrainës konfirmohet zyrtarisht. Por humbat pjesë territoriale. Bëj kështu 1, 2. 2. Rusi, Ukrainë, Europë në shkruajnë marrëveshje mos sulmimi, mos agresioni. Pika 3. Rusia spushton fqinjet dhe NATO ndalon zgjerimin. Pika 4. SBA ndërmjetëson dialogun Rusi-NATO për siguri, rikthehen sërish në iniciativën e dikushme. Pika 5. Ukraina merr garanci të besueshme sigurie. Pra ka një marrëveshje sigurie. Pika 6. Ushtria Ukrainës kufizohet në 600.000 trupa, më falë se thash 500.000. Pika 7. Ukraina syn NATO dhe NATO garanton mospranimin e ardhshëm. Pika 8. NATO nuk vendos trupa ose bazë në Ukrainë. Pika 9. Avion luftarak evropian vendosen në Poloni, që është vendi i BE-s, edhe i NATO. Pika 10. Garancia SBA-s zbatohet me kushte strikte për të dyja palët. Pika 11. Ukraina merr të drejtën për të antarësuar në BE dhe akses tregtar të përkohshëm, pra lirinë e mallrave dhe të tregtisë. Pika 12. Paket globale rindërtimi krijohet me fonde dhe projekte kryesore. Pika 13. Rusia reintegrohet ekonomikisht dhe nënshkruan bashkëpunim afatgjat me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pika 14. Asetet e ngrirura të Rusisë përdoren për rindërtimin e Ukrainës dhe investimet të përbashkëta. Pika 15. Krijohet grup pune SBA Rusi për mbikëqyrjen e sigurisë. Pika 16. Rusia miraton ligjërisht politikën e mos agresionit, pra e kalon parlament. Pika 17. SBA dhe Rusia zgjasin marrëveshjet për armët bërthamore, që është dhe një nga pikat më të rëndësishme për Trumpin. Pika 18. Ukraina mbetet shtet jo bërthamor, pra i kthemi marrëveshjes së 93-shit kur Ukraina vendosi të bëj heqjen e armëve bërthamore. Pika 18. Pika 19. Centrali bërthamor i Zaporizhës i kalon në administrim Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë Bërthamore, IAES, me energji 50% dhe 50%. Pika 20. Të dy vendet nisin programe tolerance dhe ndalojnë ideologji diskriminuese. Pika 21. Crimea, Luhansk dhe Donetsk njihen de facto ruse, krijohet zonë neutrale në Donetsk, pra në gjithë rajonin e lindjes, atë që ka humbur ushtarakisë sot që është më shumë se Italia. Crimea, që është më shumë se Italia. Pika 22. Kufinjtë e ri nuk mund ndryshohen me forcë, pra konfirmohet parimi i OSBE-s për mos ndryshimin e kufive, që është ajo që na intereson në Ballkan. Pika 23. Rusia garanton përdorimin e lirë të Dnjepros dhe të transportit të grurit, pra të lumit Dnjepër dhe transportit të grurit, që ishte lumi që përdorej nga Perandoria Osmane në atë kohë, kaq i rëndësishëm, është lumi i madh Dnjepër, lumi Dnjepër. Kush e garanton këtë? Rusia? E garanton Rusia, po. Pika 24. Komitet humanitar për shkëmbime, kthim civilesh, bashkim familjesh, kthim burgosurish e tjerë. Pika 25. Ukraina mban zgjedhje politike të përgjithshme brenda 100 ditëve. Pika 26. I jepet amnistie plot për të gjitha palët në konflikt. Pika 27. Këshilli i paqes i Trump mbikëqyr zbatimin me sanksione, pra do të bëhet një këshill paqe ku presidenti Trump vjet në krye. Dhe pika 28. Armëpushimi nis direkt pas dakordësimit për pikat të cilat folëm ne. Dëgjoj. Me sa kuptoj unë, Kulla, kjo është komplet, i thot Zelenskit, është momenti të afirmosësh, ndryshe të marrësh dynjan. S'ka ç'bëj. Pra, pse më rrëzove kur thashun që
është thjesht kapitullimi i Ukrainës ky? S'është kapitullim, është leximi i faktit çan. Jemi përballë. Kur them kapitullim, do të thonë të rriqen dhe të dorëzohet, është kaq e S'ka ç'bëj, s'ka po mi ti themi, ore shiko. Ka alternativë tjetër. Ti vën fjalët realiteteve valla, se do të Jo, vën. për mendimin tim është duke dhënë një rrugdalje Zelenskit në një moment që Zelenski rrezikon që të bjerë nga pushteti, të arrestojnë të vetët, të vizë Zalushni të bëhet president, ushtarakët ta marrin dhe Zelenski të shkojë. Po Zelenski ta vrasin vetë do të shkojnë. Zelenski do ketë drejt kandidojë, se kandidoj prapë në zgjedhje. Ka drejt, por nuk besoj që do kandidoj. Jo, thoti. Nuk besoj që do kandidoj. Sondazhet e japin shumë poshtë këto ditë. S'pasha si pikun që të paktën t'i garantohet jeta Zelenski nëse do jetë më president. Jape garancitë e paqes i jep Amerika, u dhan garanci sigurie. Është një nga pikat. Çështja është që Zelenski duhet kandidojë dhe të fitojë. Po do kandidojë dhe do fitojë sepse ka një problem çan. Shumë të madh. E dikush është problemi. Që gjithë këta oligarkët që janë kapur në këto skemat e korrupsionit, që janë miq Zelenskit, ta o janë e brejnë si Zelenski, ose kanë shkuar, janë arratisur në Izrael dhe kanë marrë paret në Izrael. Kështu që në një vend shumë ortodoks si Ukraina, që problemi i ndarjes nga Rusia ishte pikërisht problemi i ndarjes së kishës ortodokse në dy pjesë, pakica hebraike, sa do e fort tjetë ekonomikisht, sa do tjetë lidhur me Izraelin, është vjetë për balë paknesisë madhe popullore. Me dhe Kulla, kjo nuk është për debat, thjesht si informacion. Kjo që bëjetojmë në këtë momente dhe kjo që ne biseduam nuk është gjithë tjetë zonja e zotërim, por për ta parë më thjesht, është thjesht ndarja e Ukrainës. Rusia garanton sigurinë e porteve në detin e Zi dhe rikonfirmohet si fuqi e madhe e shekullit të 21 dhe amerikanët rrjepin nën tokën dhe privatizojnë industrinë tashmë akoma shtetërore ukrainase. Besoj dakord apo jo? Amerikanët po i lën Ukrainës mundësinë që porti më të madh që ata kanë, që është edhe mundësia më e madhe, porti i Odesës vazhdoi të ngelet Ukrainës dhe Ukraina të ngelet në tregun ndërkombëtar të drithëre si një faktor shumë i rëndësishëm. Nëse lufta vazhdon, unë nuk jam i bindur nëse vazhdon me këtë ritëm fronti, nëse Odesa do të ngelet. Kështu që Zelenski është i detyruar të bëj zgjedhjen më me pak dhimbje. Dhe e gjitha kjo Kulla? Po të them një gjë, nëse ai para 2 vjetësh nuk do lëvizte Zalushnin dhe nuk do të jepte të drejtë krahut ekstremist të Azovit, sot do ishte një pozitë ndryshe, edhe fronti, edhe ai. Po ai e mori atë vendim dhe po paguan faturën. Edhe për ta mbyllur Kulla, sepse jemi komplet jashkohe, le të kujtojmë që ndërkohë që ne flasim për këtë plan paqeje, ndërkohë, pra po themi ku plan paqe, domethënë mos vazhdojmë lufta, mos viten më njerëz. Ndërkohë, në Evropi, në Brukseli, Brussels, në Franca, Macrona, po vazhdojnë të bëjnë me Zelenskin kontrata, madje edhe në Greqi ishte, bëri me Miçon, për të, me Miçon bëri për dronat, do bëjnë bashkë drona. Ndërsa me Francën do i blej, për 10 vjetët e ardhshme, do i blej, kjo ishte marrëveshja, 100 Rafale. Me çfarë do e paguajë? Kurdo? Me çfarë do e paguajë? Por vlla, këto marrëveshje bëhen, pra, Europa po thotë ne do hyjmë në luftë. Ka një problem të madh. Evropa e mori në qafë, se po të kishte firmos marrëveshjen që ju ofrua para 4 vjetësh sa filloi lufta në Stamboll, do kishte qenë shumë më mirë se sa kjo marrëveshje që ofrohet. Ishte marrëveshje jashtëzakonshme atë. Vetëm 5% e këtyre pikave ishin atëherë. Evropa i tha vazhdo se ne do t'japim parat e tjerë, ai sot ka rritur në pikët që s'ka më as shpenzime s'ka para as për shpenzimet operative. Dhe arsyeja pse atje ka lindur, pra këta arrin gjën 100 milionë euro, 200 milionë euro, 300 milionë euro nga kontratat e këto, ndërkohë që amerikanët çdo muaj mbushin avionët dhe i çojnë lekët me cilët do paguajnë rrogat. Që Evropa mund të japi fjalë. Lufta do para, do ushtar, do ilaçe, kush do japi? Këta t'japin ato që na kanë dhënë neve deri tash. Një shifrë e fundit sa për të pasur një ide, vetëm Franca, që nga fillimi i luftës Rusi-Ukrainë, ka shpenzuar nga paratë e taksapaguesve vetë francez, Kulla, rreth 20 miliard euro. Vetëm Franca. Për në Ukrainë. Dakord? O çan, ai 10 miliardi ai do 1.2 miliard në ditë për të vazhduar luftën. Po të thash vetëm një shtet i Europës 20 miliard. Po pra, po janë asgjë. Ai për të vazhduar luftën, ato 20 nuk i dalin për 20 ditë Ukrainës. Edhe jo vetëm luftën, edhe po sigurisht pra, po nuk i dalin për 20 ditë. Ç'është ajo kjo luftë kushton aq shumë, sa që kur futet në ofensivë Rusia, kostot e Rusisë shkojnë 3 miliard në ditë. Me çfarë do dali, sepse ka kosto operative lufta.
Ndërkohë që unë me Kullën do rrim dhe pak minuta dhe 10 minuta, sepse duhet patjetër të flasim për një fabul tjetër, jo që ka të bëjë me Kosovën, për vite ri kemi zgjedhje në Kosovë. Jo, se s'ka vend. Po mund të vinë çuna, por na duhet karrige tjetër. Po, nëse mund të vinë çuna në reklama çaj. Okej, po. Kemi ndërprerje tani. Tani do kemi ndërprerje. Jo, nuk do bëjmë ndërprerje tani leti. Jo, kemi tani se kemi detyrim. Je i sigurt? Po, i sigurt. E po mirë atëherë. Po si, po të mos e bëjmë me Kullën unë? Kosovën. Se s'kemi kolet jo. E po duhet ta bëjmë ndërprerjen patjetër. Okej, dakor, bëjmë ndërprerjen dhe ndërkohë çuna tulen, po. Edhe vazhdojmë me Kullën 10 minuta se na duhet patjetër zgjedhjet e reja për vit të ri në Kosovë. Sipas Kullës ç'a pritet ndodhi atje? Pas pak rikthehemi.